Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel mürselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve men ihteda bi hedihi ve istenne bi sünnetihi ile yevmiddin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Të ndëruar shikues, jemi përsëri në emisionin ton, Qytetërimi i Vlerave. Jemi duke fol për një vlerë e cila është shumë e nevojshme në këtë kohë. Vlera e bashkëpunimit. Vlera e ndihmës, vlera e këmbimit të ndihmës në raste kur realizohet e mira dhe kur pengohet e keqja. Thamë se për këtë nevoj, apo për këtë vlerë, njerëzimi ka nevoj, sepse nuk është e mundshme që të realizon aspiratet e ti, e as të realizon synimet e ti, pa pos ndihmë të ndërsjellë mes njerëzve. Islami, si fe, si bot kuptim, e jep konceptin e vetë të bashkëpunimit. Dhe folëm për disa ajete që flasin për nevojën e bashkëpunimit mes njerëzve, për nevojën e bashkëpunimit duke e kufizuar atë bashkëpunim në mirësi, në devotshmëri, në porosime të vërtetën. Gjithashtu, e duke e ndaluar bashkëpunimin dhe ndihmën e ndërsjellë në gjitha që i ka ndaluar Allahu Xhaleshanuhu, siç janë armiqësitë dhe si që janë mëkatet. I përmendëm edhe disa hadithe të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam që të regojnë se cili është realiteti i besimtarit. Kujdesin e ti për vllahun e vetë musliman. Folëm edhe për disa fjalë të dietarve që flasin se muslimani nuk e haron vllahun e vetë musliman. Kujdeset për të, pyet për të, dhe kur e sheh se ka nevoj për ndihmë, e ndihmon. Kur e sheh se ka nevoj për përkujtim, e përkujton. Kur e sheh se është i semur, e viziton edhe bën lutje për të. Dhe thamë se ky bashkëpunim mes vëllezërve musliman është ai i cili garanton disa dobi. Prej dobive më të mëdha është se afrohen mendimet e njerëzve. Prej dobisë është se bëhen të përbashkëta synimet që i kanë njerëzit edhe më lehtë arrihet deri tek realizimi i qëllimeve. I përmendëm disa dobi prej dobive që i ka bashkëpunimi, dhe sot të vazhdojmë duke i numruar dobit e bashkëpunimit mes muslimanve. Ajo është, se thamë, do të mundësohet që çdo kush të jep përvojën e vetë, të realizon me aftësin e vetë atë dobi që e ka për edhe vetën si individ, për edhe për shoqërin ku jeton. Gjithashtu, do të del në shesh fuqia, do të del në shesh lidhshmëria e umetit musliman. Një prej haditheve që i cituam është hadithi ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se shembulli i besimtarve në lidhshmërinë e tyre njëri me tjetrin është sikur shembulli i trupit. Prandaj kur ka bashkëpunim, kur ajo shihet, ajo do të rezulton me një paraqitje të përshtatshme të muslimanëve. Do të dalë muslimant me pamje të një umetit, të një bashkësie të fortë, të një bashkësie e cila reflekton lidhshmëritë e fort mes pjesëve të saj. Gjithashtu, thamë se bashkëpunimi është ai i cili ndihmon që ta programojmë kohën edhe ta programojmë mënyrën më efikase për shfrytëzimin e resurseve. Ato resurse që i kemi për të realizuar ndonjë qëllim do të realizohen në mënyrë shumë të mirë kur ka bashkëpunim. Nuk është e njëjtë ku një person e fillon një punë, edhe të tjerët vëzhgojnë prej anësh se si do të punon, edhe kur ati ndihmojnë disa njerëz, atëherë me siguri do të shkurtohet edhe koha, gjithashtu edhe do të mbrohet njëra palë apo një njeri nga lodhja e tepërt. Gjithashtu, duke bashkëpunuar, del në shesh kuptimi apo koncepti i vërtet i vëllazërisë në Islam. Duke bashkëpunuar, pengohet padrejtësia, dhe mbrohet ai ndaj të cilit bëhet padrejtësi. Duke bashkëpunuar, ruhet individi dhe interesi i ti. Shpesher, muslimanët akuzohen se si ata që i cenojnë lirit e individit, por e vërteta është se
Islami si bëtë kuptim, Islami si fej e shpalu prej Allahu Gjereshanu, si sistemi jetës e mbron individin. Prandaj, kur dikush si individ mundohet me realizu një qëllim, a e ndoshtë atë stër lodhet, do të lodhet aqë sa nuk ka mundësi për të realizuar, ndërsa duke bashkëpunuar me të, do të ndihmohet edhe ai. Gjithashtu, do të ndahen bara edhe përgjithësit mes njerëzve. Do të thonë, pesha e randë do të ndahet mes shumë njerëzve, edhe do të lehtësohet bartja dhe realizimi i përgjithësive. Gjithashtu, aty ku ka bashkëpunim, do të lehtësohet ballafaqimi me çdo rrezik me të cilin ballafaqohet njeriu gjatë jetës së tij. Do të thonë, kur ka bashkëpunim, kur ka gatishme mëri për bashkëpunim, çdo kush do të ballafaqohet më lehtë me atë vështirësi. Sot, për shembull, nëse kemi një njerëz i cili e ka një problem, me siguri se nuk është e njëjtë kur ai vetë apo ndoshta me familjen e tij të vogël ballafaqohet me një problem, apo kur kemi angazhim më të gjerë dhe kur kemi bashkëpunim më të gjerë. Me siguri se në këtë rast ballafaqimi apo ndeshja e këtij personi me problemin do të jetë shumë më e lehtë. Gjithashtu, bashkëpunimi e lehtëson realizimin e projekteve madhështore, edhe projekteve që nuk mund t'i realizojnë individet apo grupet e vogla. Dhe nuk ka projekte që nuk mund të realizohen pa një bashkëpunim të gjerë. Prandaj, ajo që i dalon muslimanët ose ata bashkëpunojnë, e ndihmojnë një tjetrin, e zgjasin një tjetrin dorën për t'i realizuar këto projekte madhore dhe për të arritur deri tek qëllimi i përbashkët duke i realizuar këto projekte madhore që janë esenca e veprimtarisë së tyre. Gjithashtu duke bashkëpunuar, zhduket një ves i keq i cili është i përhapur sot. Individualizmi është me të vërtetë një smundje e shekujve moderne, ku njeriu mbyllet në vetveten edhe e shpallet veten si të vetmjaftueshëm. Por aty ku ka bashkëpunim, egoja e hub fuqin edhe nga një ego e cila mendon vetëm për vetën e ti, vetëm për intereset e ti, shëndrohet në një vedije për vetën, ku ti e pjesë e një sistemit, pjesë e një bashkësis, ku ne ndihmohemi dhe përkrahemi dhe arim dhe të këqëllimet e larta. Gjithashtu, aty ku ka bashkëpunim, realizohet shtylla kryesore e suksesit dhe zhvillimit. Ku ka bashkëpunim, do më thonë ti vetëm se e ke arritur të vendosish para kushtin kryesor për të pasur sukses edhe për të zhvilluar, për të zhvilluar. Gjithashtu, bashkëpunimi është rezultat i vedijes imanore që duhet me pas çdo besimtar se duhet të jetë vazhdimisht vla i mirë, musliman ndihmës edhe ai i cili është. Domethënë është rezultat i imanit, është rezultat i bindjes. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne kemi folur edhe më herët, motivimi në islam është ai i cili dallohet nga motivimi tek të tjerët. Motivimi, nxitja e punëtorëve për një angazhim, ndoshta dikush mendon se arrihet me nxitje materiale. Ndërsa ajo nxitje që është e mbrëmshme, që si mburon nga brenda, nga vedia, është me siguri shumë e nevojshme dhe rezultati dhe efekti i saj është shumë më i madh. Sikurse në këtë rast kur besimtari është i vetëdijshëm se si besimtar ka nevojë apo është i obliguar të ndihmon vllahun e vet musliman, atëherë dhe efekti do të jetë shumë më i madh. Gjithashtu është shkak që të arrihet ndihma e Allahut xhesham. E tham hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku të dora e Allahut është me bashkësinë. Gjithashtu është rrugë për të arritur deri tek dashuria e Allahut subhanahu wa taala dhe deri tek knaqësia e tij. Gjithashtu një punë kolektive e ka edhe efektin psikologjik. Një bashkëpunim ja mundëson njeriu që më lehtë të ballafaqohet me brengat. Edhe garanton që ai kur është pjesë e një ekipit, pjesë e një ekipit të suksesshëm që bashkëpunon, që ndihmon, që shfaq kujdes për një tjetrin, ai do të ndihet i lumtur. Sesa kur do të jetë pjesë e një grupit ku nuk i interesohet njëri me tjetrin, ku çdo kush është i preokupuar dhe i angazhuar me nevojat e veta edhe i haron nevojat e vëllezërve të tij musliman. Gjithashtu, ai bashkëpunim i largon atë që mund ta quajmë padurimin dhe urrejtjen, edhe zilin e cila ekziston mes njerëzve. Do të thonë kur ka bashkëpunim i cili është i sinqert,
i cili nuk është për intereset e kësaj dunjaje, i cili nuk është për ndonjë qëllim i ngushtë që lidhet me ndonjë individ, atë do të largohet. Edhe zilia do të largohet, edhe urrejtja, atëherë do të largohet edhe ajo që njihet si një lloj padurimi i cili ekziston tek njerëzit. Gjithashtu, ajo që është prej dobive që i ka bashkëpunimi, apo prej efektit pozitiv, është se ndihmon realizimin e shpejt. Gjithashtu, edhe e mundëson njeriut që të jetë vazhdimisht i vetëdijshëm se ka nevoj të aftësohet, apo të shkon për para me njohurit e ti dhe me aftësit e ti, dhe më thonë me profesionin e ti, për të borë një element më i sukseshëm në sistemin e bashkëpunimit. Gjithashtu, është shkak që njerëzit nga vetvetja e ty t'i largojnë, dhe më thonë, qëdhimet e këqia, edhe në esens nuk mund të ekziston bashkëpunim, nuk mund të realizohen qëdhime madhore nëse ai bashkëpunim nuk buron nga vedia se ti e i nevojshëm për bashkësin, ti nevojshëm për atë realizim, edhe kjo element pastaj e hek nga gjokset e njerëzve, nga krahërorët e tyre, atë nevoj që ta promovon vetveten, atë nevoj që të del si i pari. Gjithashtu, ajo që është prej frutave apo prej rezultateve të bashkëpunimit është se e siguron vazhdimësin. Ne kina fol dhe në shalat të flasim se vazhdimësia në punë është një prej vlerave më të mëdha islame, sepse pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i ka vlerësuar edhe Allahu para se gjithasht, domethënë, dhe këtë na e ka kumtuar i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam, më shumë i vlerëson veprat që bëhen në kontinuitet sesa veprat që janë të ndërprera. Prandaj, bashkëpunimi e siguron edhe këtë. Gjithashtu, edhe i largon standardet e shumë fishta që ekzistojnë. Domethënë, kur ka bashkëpunim, largohet ajo ta quajmë ai realitet ku njerëzit ndaj njëri tjetrit sillen me standarde të shumë fishta apo të dy fishta dhe kështu me radhë. Do të thonë çdo kush brenda ekipit e ka të njëjtën pozitë, e ka të njëjtën vlerë dhe të njëjtën rëndësi, edhe pse punë që i bën ndoshta nuk janë të njëjta. Dikush është me përgjegjësi më të mëdha dhe dikush është ai që jep urdhrat, që e drejton punën, por brenda asaj nuk ka, domethënë, standarde të ndryshme për personat të ndryshëm, po sicali respektohet për shkak të rolit që e ka në realizimin e qëllimit. Gjithashtu, ajo i ndihmon personit që të përfiton njohuri të reja, përvoja të reja, dhe e mundëson që jeta njeriut në këtë bot të nxjerë maksimumin në mënyrë, do më thonë, në mënyrë morale, në mënyrë e cila nuk e dëmton baraspeshën cila ekziston në natyrë, edhe të jetë një zhvillim që quhet zhvillim i cili ka mundësi të kontrollohet. Se shpeshherë, një prej problemet cilë balafaqohet shoqëria sot është se përdorimi apo shfrytëzimi i resurseve shpesher mund të prish ndo një balans në aty që e ka vendosë Allahu Gjeshanu, prandaj besimtar duke bashkëpunuar e kanë parasysh edhe këtë aspekt moral dhe aspekt etik që mos të bëjnë shfrytëzimin e resurseve në aty në mënyrë e cila e dëmton balansin që e ka vendosë Allahu Gjeshanu hua Gjele Gjelaluhu në atë në aty. Prandaj, këto ishin vetëm disa nga dobit që rezultojnë prej bashkëpunimit mes njerëzve. E që gjithashtu duhet ta ritheksoj, është se parimi i bashkëpunimit në islam është në mirësi dhe në devotshmëri. Thamë, Allahu na urdhon që ne të bashkëpunojmë në gjëra që janë të dobishme për neve, gjëra që janë të mira, gjëra që ligji Allahu, shëriati Allahu t'i ka vlerësuar si të mira. Ndërsa, ka ndaluar në mënyrë të prerë bashkëpunimin e gjitha që i ka ndaluar Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj, bashkëpunimi në sferën e partë të veprimeve, ku ndihmohet në që t'i përmenë pasaj disa fusha dhe hapsira, ku ka mundësi të bashkëpunohet. E nënkupton angazhimi duhet të jetë të drejtohet në atë drejtim. Ndërsa, asesi nuk duhet të jetë në drejtimin tjetër, si kurse është, kur dikush e ndihmon tjetën në padrejtësi, në uzurpimin e pasurisë, ndoshta në dëmtimin fizik, në dëmtimin e jetës, në kështu me radhë. Kjo është shumë e rëndësishme që të kihet parasysh, sepse bashkëpunimi islam është ai i cili e njeh atë që potencohet si ndarje mes asaj që është e mirë, e preferuar, e urdhëruar, e rekomanduar
dhe asaj e cila është ndaluar e uryer që nuk pranohet, prej të cilë duhet të distansohemi dhe që nuk rekomandohet. Prandaj, ky bashkëpunim në mëkate dhe në armiqësi është një gjë që Islami rreptësisht e ka ndaluar edhe kërkon nga besimtari që të jetë sa më larg prej këtyre gjërave. Sepse vetë bashkëpunimi në mëkate i ka disa, domethënë disa rezultate, disa efekte në shoqëri dhe në jetën e njerëzve që janë shumë të ndëmshme. E para është se e prish rregullin apo sistemin jetësor në një shoqëri. Edhe ndihmon kur njerëzit ndihmohen në mëkat edhe në armiqësi që njerëzit të përfitojnë një përshtypje se edhe në këtë mënyrë mundemi të arrijmë deri tek qëllimet tona. Domethënë kur ekziston kjo dhe tolerohet dhe nuk pengohet, atëherë kjo e prish sistemin esencial i cili është i nevojshëm për me u zhvillu një shoqëri, ajo është bashkëpunimi në devotshmëri dhe në veprat e mira. Edhe kur ka, domethënë ndihmë në armiqësi dhe në padrejtësi, atëherë krijohet prishje të sistemit, edhe njerëzit ndoshta fitojnë një përshtypje se ka mënyrë tjera se si të arrihet deri tek qëllimi. Gjithashtu i hap dyert të sherrit, sepse për një lige lind tjetra sikurse është thënë. Domethënë e tërheq, sikurse për një mirë lind tjetra, domethënë krijohet një varg i ndollive i cili pasi që bëhet një keqe, rezulton me një të keqe sikurse edhe ka ekzistuar në historinë e popullit shqiptar çështja e vrasjes e pastaj hakmarrjes së kësaj rrall, ku me vite të tëra me dekada të tëra njerëzit kanë qenë në armiqësi, edhe u shkriu një varg i krimeve një pas njëshme, e cila ndoshta në fillim ka qenë esenca e asaj bashkëpunimi në mëkate dhe në armiqësi. Gjithashtu, kjo tek njeriu i zhvillon apo i kultivon apo i stimulon ato vese të këqija, ku njeriu pastaj nuk shikon me sy të drejtësisë, me sy të devotshmërisë, me sy të mirësisë, por shikon me të kundërtat, me syrin e padrejtësisë, me syrin e nënshmimit për buzjes, me syrin e mëkatit që e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu edhe ku njerëzit ndihmohen në armiqësi dhe në mëkate, kjo është shenjë e qartë për një iman të dobët. Thamë se besimi, bindja e fortë është ajo e cila të nxit ty që të ndihmosh vllahun tënd musliman. Ndërsa kur nuk ekziston kjo, do të thonë kjo tregon, edhe kur ekziston bashkëpunimi në gjitha që i ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala, kjo është alarm, kjo është shenjë alarmuese se kemi të bëjmë me person i cili domethënë e ka imanin e dobët, e ka bindjen e dobët, edhe është larg asaj që Allahu e kërkon prej tij. Gjithashtu ekzistimi i ndihmës në mëkate dhe padrejtësi e ndihmon te kalimin e kufive. Domethënë kur ekziston, atë njerëzit fillojnë dalin ngadalë, jo vetëm se i afrojnë kufive, por edhe i të i kalojnë kufit. Edhe prandaj sot kemi ndoshta krime nga më të çuditshme, nga më të krime neveritshme që nuk mund t'i paramendoj njeriu për shkak se mos ekzistimi i sistemit mbrojtës që e pengon bashkëpunimin në mëkate dhe në padrejtësi dhe në armiqësi ka krijuar, domethënë edhe situata ku qartë shihet largimi nga balansi që e ka vendosur Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu, ku nëse në një shoqëri tolerohet bashkëpunimi në mëkat, bashkëpunimi në mëkate, bashkëpunimi në prishjen e shoqërisë, bashkëpunimi në armiqësi, në padrejtësi, atëherë kjo është fillimi i rënimit të asaj shoqërie. Do të thonë fillimi është kanceri i shoqërisë. I si dalë nga dalë dhe ta shkatron atë shoqëri. Gjithashtu edhe aty ku ka bashkëpunim në mëkate dhe nuk ka bashkëpunim në devotshmëri dhe në mirësi, humbet të drejtat e njerëzve. Edhe ata që janë të cilëve u bëhet padrejtësi, shtohet numri i tyre dhe shtohet numri i padrejtësive. Prandaj këto ishin vetëm disa nga efektet shkatëruese që i ka bashkëpunimi në mëkate dhe në armiqësi, që janë një element shumë i rëndësishëm në konceptin islam mbi do të thonë mbi bashkëpunimin, ku njerëzit duhet ta kuptojnë se nëse ti bashkëpunon për një mëkat dhe për një gjë të palejuar, ti jo vetëm se e dëmton vetën tënde me përgjegjësinë individuale që e ke para Allahut xhashanu, në të njëjtën kohë ti je ai i cili shkakton domethënë shumë efekte anësore negative që do të rezultojnë në prishjen e shoqërisë, që do të rezultojnë në parhapjen e veseve dhe cilësive jo të mira në shoqëri, do të fillohen të krijohen modele të sjelljes që do të bazohen në
pamjen disa kriminelve, si kurse ekziston. Unë isha duke shikunje film dokumentar për bandat në një vend në Amerikën Jugore, në Amerikën Latine, ku të regon se modeli i kriminelit është një model ku ai bashkëpunon me shokët e ti edhe vetë vetës e shokëve të ti e asiguron gjdo gje për të cënë ka nevojnë, ndërsa në të njëtën kohë, kjo e arritur bazohet dhe mbështetet në keqëbërin dhe tjerve. Edhe tani, kaloj të quajmë faza apo etapa e fuqisë të ati grupit, vjen një grup tjetër, i cili tani më është më i ashpër. Më i ashpër edhe, dhe më thonë, shumë më tepër merë për masa ndoshta të këqia veprimi i tyre në dëmtimin e njerëzve. Prandaj, ajo që është e sakt dhe e vërtet e pa mohueshme, është fakti se prej një të ligje lind tjetra. Nëse ndihmohemi në të mirë të përhapet mirësia në mes e njerëzve, do të realizojnë gjitha ato efekte pozitive që i numruam, ndërsa nëse ekziston bashkëpunimi në mëkate dhe në armiqësi dhe në padrejtësi dhe në gjitha që nuk i do Allahu xhashanu, atëre shoqëria vetëm se ka filluar prishjen e saj, ka filluar promovimi i antivlerave, ka filluar shkatrimi i shoqërisë prej themelit, edhe atëherë shumë afër është momenti kur diçka e mirë do të konsiderohet si e mirë. Sikurse o shembulli që e ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për zemrën e cila është mbuluar me mëkate, pika të zeza nga mëkatet, efekti i fundit i cili është la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkara, do nuk e njeh të mirën si të mirë. Është e paaftë, ndërsa në të njëjtën kohë edhe të keqen nuk e njeh si të keq. Tani të bëjmë një shkëputje të shkurtër që të kthehemi në pjesën e dytë të emisionit, prandaj juftoj që edhe atë pjesë të ndiqni. E kthehemi përsëri në emisionin tonë. Ishim duke folë për aspektet apo për efektet destruktive që i ka bashkëpunimi në mëkate dhe në prishje dhe në armiqësi. I treguam dhe thamë se ato janë fillimi i prishjes së shoqërisë, janë fillimi i përhapjes së veseve. Gjithashtu është fillimi i krijimit të disa modeleve të sjelljes që vetëm do të ashpërsohen për nga keqëbërja dhe do të ashpërsohen për nga të i kalimi i kufive të asaj e cila ndoshta sot na duket e neveritshme, por si rezultat i këtyre modeleve negative që i shohim në shoqëri, ndoshta të krijojnë aspekte shumë më të mëdha të dhunës, aspekte shumë më të mëdha të padrejtësisë. Me siguri se këto shumë e rëndësi që si element kryesor i bashkëpunimit përsëri t'ja rikujtojmë vetes nevojën që ta ndihmojmë për hapjen e fjalës la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Kjo formulë e cila është esenca e qëllimit pse është krijuar njeriu. Ta madhëron Allahun xhashanu dhe t'i nënshtrohet atij. Prandaj edhe bashkëpunimi duhet të jetë në këtë aspekt, sepse fatkeqësisht sot kemi shumë elemente të bashkëpunimit kundër kësaj fjale, që të largohen njerëzit nga kjo fjale cila u asiguron lumturinë në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj besimtarët duhet vazhdimisht krahas ndihmës në çështjet e jetës të kësaj bote ta kenë parasysh ta ndihmojnë vllahun e vet musliman edhe në kuptimin e fjales la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, ta kupton rolin e ti në këtë bot, ta kupton detyrën e ti që e kanë dhe Allahu Gjeleshanu, edhe në këtë mënyrë ta te i kalon, apo të jetë me i pregaditur për sfidat e kësa jetë, ku si që thamë kemi shumë elemente që flasin për një fushat të planifikuar, të organizuar, afat gjate për t'i larguar njerëzit nga rruga e Allahu subhanahu wa taala. Për t'i larguar njerëzit nga këto fjalë që janë nga këto kjo fjali apo kjo formulë apo kjo dëshmi e cila siguron atij lumturinë në këtë botë dhe në botën tjetër. Tani do t'i përmendim disa sfera nga jeta apo disa hapësira ku njeriu mund të angazhohet edhe ku angazhimi i tij për të ndihmuar konsiderohet prej at-ta'awun 'ala al-birri wa at-taqwa, prej bashkëpunimit në mirësi dhe në devotshmëri. Për tyre është me siguri bashkëpunimi në largimin e padrejtësisë. Me siguri se kjo është shumë element i rëndësishëm që muslimanat të ndihmohen me vetë që të pengohet padrejtësia. Padrejtësia me të vërtetë është një element i cili merr përmasa të mëdha në shoqëritë moderne.
edhe njerëzve u bëhet padrejtësi në shumë aspekte. Kemi padrejtësinë pundonësit ndaj punëtorit, e kemi padrejtësinë ndoshta prindit ndaj familjeve të tij, e kemi padrejtësinë e burrit ndaj gruas dhe kështu me radhë. Kemi padrejtësi në aspektin se si një shtet sillet ndaj qytetarëve të tij. Prandaj bashkëpunimi për ta penguar të keqin, për ta penguar padrejtësinë është një prej fushave të jetës ku njeriu mund ta dëshmon besimin e vet. Nëse hyn në mënyrë me sinqeritet, edhe angazhohet bashkë me vëllezërit e tij musliman, do të ta pengojë një padrejtësi, do të bëjë hajër, do të bëjë shkak që të përhapet një hajër, të përhapet drejtësia, sepse një shoqëri nuk mund të zhvillohet, nuk mund të realizon synimet e saj nëse në atë shoqëri përhapet padrejtësia. Gjithashtu ajo që e përmendëm pak më herët, është duhet ta ndihmojmë vetën që të jemi më të përqendruar në të vërtetën, edhe të jemi të përqendruar dhe të qëndrueshëm në rrugën që Allahu ne ka caktuar, ajo është feja islame. Duhet këtë të kemi parasysh se qëndrueshmëria në këtë rrugë, prej saj varet se si do të jetë përfundimi jo në botën tjetër. Prandaj bashkëpunimi në këtë aspekt, që të ndihmojmë njerëzit, që ma mirë të kapen, ma fort të kapen për fejnë e islamit, për fejnë islame, ma fort të kapet për adhurimin dhe Allahu Gjeshanu, që të zbaton obligimet e veta, o shumë më rëndësi, edhe kjo është ajo që prej neve kërkohet gjithashtu, që të bashkëpunojmë, që njerëzit të kuptojnë qëllimin pse janë krijuar, të kuptojnë rrugën, se ajo që ju mungon njerëzve sot është adresa e duhur ku të gjenë rahatin, ku të gjenë qetësin, ku të gjenë një sistemi cilë është i përshtatshëm dhe me të cilën do të jetojnë në mënyrë dinjitoze si njerëz, por edhe si robër të Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, o shumë i rëndësishëm bashkëpunimi në thirrje. Prandaj Allahu xhëshan thot udu ila sabil, do të thonë drejtohet grupit, nuk i drejtohet individit. Walta kum minkum ummatun yad'una lil khair, nga ju ne të jetë një grup i cili thret. Prandaj bashkëpunimi është shumë i rëndësishëm edhe në thirrjen. Më kujtohet këtu hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur i thot Aliut që Allahu nëse bëhet shkak që ti, nëse të bën ty shkak që të uzon një njeri, është ma mirë për ty se sa të jesh pronar ideve të kuqe, do të thoni pasuris, më të vlerëshme që e kanë poseduar arabët. Prandaj kjo është shumë e rëndësishme që nëse ka bashkëpunim në thirrje, do të bësh shkak që Allahu ta shpëton dikën nga rruga e gabuar, nga devijimi, ta kthen në rrugën e nënshtrimit të Allahut xhashanuhu, dhe pastaj si rezultat të asaj të fitojë ai në këtë botë dhe në botën tjetër. Gjithashtu prej ajo prej asaj që është një projekt shumë i rëndësishëm, është që të promovohet arsimi, të promovohet dituria, të promovohet përfitimi i njohurive të reja. Sot, fatkesisht, arsimi, sistemi arsimor shkon drejt banalizimit, edhe shkon drejt asaj që është formalizu. Ashtu që, çdo kush që hyn në një shkollë, në ndonjë fakultet, do të thonë gati se ka 100% siguri se ata kalon atë. Dërsa ajo që duhet të kërkohet, është të vendosë një kritere të larta, të materialit, apo të asoj që njihet si kur program shkollor që du të mësot, pastaj të vendosën standarde të larta në mësë të mësim dhenjes, gjithashtu dhe të nëzite në zënsit që të përfitojnë sa më tepër njohuri, njohuri praktike. Ajo që ndoshta është sot një problem i madh i shqiptarve në Balkan është se profilizimi i tyre nuk është i lloj-llojshëm. Kemi shumë një diapazon të ngushtë se si njerëzit e konceptojnë profilizimin. Prandaj ndoshta kjo është një gjë shumë e dobi që ne të nxisim njerëzit të përfitojnë nga çdo njohuri e cila është e dobishme, në veçanti ajo njohuri që është esenca e njohurive apo esenca e diturive, ajo është dituria mbi Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu të ndihmojnë njerëzit edhe të krijojnë institucione që i ndihmojnë njerëzit në situata të vështira. Do thoni ndodh dikujt një fatkeqësi, qoftë ajo smundje, qoftë ajo një situatë rënd ekonomike, një pozitë e vështirë shoqërore të ekziston që i ndihmon. Do thon fëmijëve ndaj të cilët ushtrohet dhunë, fëmijët që janë ndoshta në familje që janë e kanë humbur atë natyrën e tyre të shëndosh, do thon familje ku shembull kemi njerëz që janë për shembull të varur nga droga, nga alkooli, ku që ushtrohen dhunë, apo fëmijë që detyrohen me punë të rënda. Kretë këto janë elemente, sfera ku muslimanët mund të tregojnë fillimisht angazhimin e tyre shoqëror
gjithashtu dhe të realizojnë parimin e bashkëpunimit, të formohet një, do thonë një shoqëri civile islame e cila i tejkalon apo ndihmon në tejkalimin e këtyre problemeve. Gjithashtu ajo që është shumë e rëndësishme është të krijohet një bashkëpunim në aspektin e përhapjes të këshillës. Sot njerëzit kanë gabime, kanë dobësi, por shumë pak njerëz janë të gatshëm që njerëzve tua të regojnë këtë dobësi, ose ndoshtë afrigohen, por nëse krijohet një sistem ku me anë të bashkëpunimit do të ofrohet këshill, për çdo kënd që ka nevoj për këshill, do të drejtohet në rrugën e duhur dhe do të pengohet, apo të thirret të largohet nga rruga e gabuar, me siguri se kjo është shumë me rëndësi. Gjithashtu, edhe është shumë, do më thonë, është një hapësire mundshme e angazhimit dhe bashkëpunimit është, ku njerëzit angazhohen për t'i përmirësuar raportet mes punëdhënësit edhe punëtorit. Kjo është shumë me rëndësi. Se po të ishte, po të ekzistonte ndonjë shoqëri, apo ndonjë shoqat, apo ndonjë institucion, i cili shikon këto, jo në përmjet prizmës së ngushtë, si kur se veprojnë sindikatet, por me të vërtet, sincerisht, nga piknisja e besimit, nga piknisja se çdo kush duhet t'i jepet haku i ti, që mos t'i bëhet padrejti, atëherë me siguri se participimi dhe angazhimi musliman me ndoshta në këtë sferë do të ishte shumë i dobishëm. Gjithashtu, o shumë më rëndësi, edhe këtë e kemi si një problem bashkohor, ku shumë nga problemet familjare, problemet mes familjeve, mes njerëzve të ndryshëm, shumë nga konfliktet, ekziston mundësia që muslimant me anë të shëriatit të azgjidh njerëzve këto probleme. Sepse, sot edhe sistemi gjyqësor bashkohor e nxit ekzistimin e atyre që quhen mediator, ata që e përdorin autoritetin e tyre edhe pozitën e tyre për të zgjidhur disa konflikte. Prandaj bashkëpunimi i muslimanëve në këtë çështje është gjithashtu i mirë se ardhur, sepse do të tejkalohen shumë probleme. Shumë, unë s'dua të flas me statistika, por shumë nga problemet e botës së zhvilluar apo ajo që njihet sikur bota se vazhdimisht ekziston kjo insinuim apo kjo kjo fjalë se perëndimi është i zhvilluar, lindja është e pazhvilluar. Edhe nëse themi që themi kushtimisht bota perëndimore, bota e zhvilluar, problemet më të mëdha janë problemet familjare, ndarja, problemet e konflikteve brenda familjes, problemi i dhunës dhe kështu me radhë. Prandaj muslimanët nëse arrin këtë të zgjidhin është me siguri një apo të participojnë në zgjidhjen është një moment shumë i rëndësishëm. Gjithashtu edhe ajo që është shumë e rëndësishme është të ekziston bashkëpunim mes njerëzve në ruajtjen e bazave esenciale të moralit dhe të etikës. Do të thonë shoqëria, jemi duke e pasë se shkon me një shpejtësi maramendes e drejt shkatrimin nga aspekti moral, prandaj edhe bashkëpunimi muslimanëve të vendosin kritere të shëndosha të sjedhjes morale dhe etike, kjo me siguri është në një sferë ku muslimanët munden të dëshmojnë bashkëpunimin e tyre dhe munden të jenë efektiv në realizimin e këtyre çështjeve. Prandaj këto janë vetëm disa nga propozimet apo disa nga elementet që mundemi të shprehim sikur elemente që ndihmojnë në bashkëpunimin mes njerëzve dhe në realizimin e qëllimeve pozitive që janë të dobishme për individin si individ edhe për shoqërinë si shoqëri. Me siguri se fillimi i angazhimit proaktiv apo fillimi i angazhimit si një pjesë e sistemit ku njerëzit bashkëpunojnë për me realizuar ndonjë qëllim fisnik, i ka edhe disa pengesa. Ka disa pengesa që e pengojnë arritjen e këtij bashkëpunimi. Prandaj, është mirë që çdo kush i cili dëshiron që të realizon diçka të tillë, të jetë i vetëdijshëm se çka mundet me e pengu, apo çka është ajo që ka mundësi të del si pengesë edhe ta pengon realizimin. Këtu është me siguri shumë e rëndësishme ku njëri, do të thonë si një faktor shumë problematik është ekzistimi i asaj që njihet si shovinizëm apo i përkatësis grupore. Shpesha njerëzit, do më thonë, jetojnë me një vetë dije ku ata janë më të miret, edhe grupi i tyre është më i mirë. Edhe kjo është me të vërtet një penges e cila e pengon. Prandaj njeriu, në veç antibesimtari, kur janë në pyetje projektet fisnike, projektet madhore, duhet të del nga kufiri i ti si një individ apo si një pjesëmarrës në një grup, por duhet të shikon më larg, edhe mos të jetë i kufizuar me këtë, domethënë unë vetëm bashkëpunoj me këto njerëz, me të tjerë nuk
bashkëpunoj, apo më mjafton puna që e bëjmë ne. Po sepse kjo e pengon zhvillimin e bashkëpunimit në një nivel ndoshta më të lartë. Gjithashtu, edhe prej pengesave që mund të paraqiten është se njerëzit shpeshherë nuk mbështeten në fakte, po mbështeten në gjëra që janë gjysmë të vërtetë, apo që janë shpifje, apo që janë informata të shtrembëruara. Prandaj edhe çdo herë kur ti paraqitet aty ndonjë projekt ku ka nevojë për bashkëpunim, kur ka nevojë për lidhje të forcave mes njerëzve, ai e thotë, "A ki nuk është projekt serioz, kjo është projekt i dështuar prej fillimit, se brenda ti është ky personi apo brenda ti nuk e keni para pa këtë datë." Edhe largohet nga bashkëpunimi. Kjo është shumë e rëndësi që mos të ekziston kjo. Mos të lejojmë që qëndrimet tona të ndërtojmë mbi disa elemente që nuk janë të vërteta, që janë gjysmë të vërteta apo që janë të shtrembëruara, ta humbim vullnetin. Gjithashtu, prej pengesave është edhe egoizmi. Edhe mungesa e vullnetit për të ndihmuar të tjerët. Ai që është egoist, është ai cili e ka, do më thonë, horizontin e ngusht të interesit, edhe ai vetëm shikon atë që është në dobin e ti. Prandaj, ekzistimi i këtyre personeve që janë të këtil, ndoshta e pengojnë bashkëpunimin, sepse dikush atë unë e sënë bashkëpunoj me këtë i cili vetëm shikon interesin e ti të ngusht. Gjithashtu, është penges, edhe kjo shumë rëndësi, që ne, kur të përcaktohemi me një punë, për një punë, për një bashkëpunim, të mos e stërngarkojmë vetë vetën me angazhime tjera. Sepse ka mundësi që dikush është njëri i mirë, njëri fisnik, do me ndihmu, por ja që vetë vetën vetëm se e ka ngarkuar me disa obligime, dhe participimi i ti në një vepër të këtil, një bashkëpunim të këtil, nuk është efektive, sepse është i lodhur, nuk ka kohë, do më thonë, shpesh hervonohet, dhe në këtë rast kjo është një pengesë. Kjo duhet të merret parasysh se mos të ngarkohet dikush me më tepër angazhime se sa ka mundësi ti përballon në mënyrë efektive. Se dikush sa tonë i dal zot 10 punë. Por ato 10 puna i sos si duhet apo nuk i sos, kjo është një pyetje, një dilemë shumë e madhe. Ajo që duhet që mos të merr dikush përsipër ndonjë punë të cilës nuk do t'i del në nëse gjithashtu prej pengesave është konkurenca mes individëve të grupit apo mes pjesëtarëve në ekip. Edhe kjo ekziston. Prandaj lideri është ai i cili arrin që ti balanson ta balanson këtë konkurrencë apo ti jep një kohje pozitive. Domthonë bashkëpunimi shkon në drejtim pozitiv ku konkurenca vetëm se e nxit efektivitetin dhe rrit efektivitetin e çdo pjesëtarit në ekip. Gjithashtu prej pengesave të bashkëpunimit është dashuria apo dëshira njerëzve të jenë ata të parat, ata të cilët lavdrohen dhe të cilëve u kontribohet e vepa që është bërë. Edhe kjo është një pengesë shumë e madhe. Prandaj nëse unë nuk jam i parë, nëse unë nuk dal në shesh, nëse unë nuk dal në skenë, nëse unë nuk lavdrohem, nëse unë nuk promovohem, atëherë nuk ka asgjë prej atij projekt. Nëse unë jam i parë, atëherë do të bisedojmë. Edhe kjo është një pengesë për një bashkëpunim të drejtë dhe një bashkëpunim i cili është i dobishëm. Gjithashtu, ekzistenca e zilisë, edhe ajo është një pengesë reale, cila e pengon bashkëpunimin dhe zhvillimin dhe përparimin e bashkëpunimit, gjithashtu dhe mendimi i keq që ekziston su o dhanë, kur njerëzit kanë mendim të mirë vetëm për vetë vetën, ndërsa çdo kusht tjetër është i akuzuar, çdo kusht tjetër është ai cili nuk e ka qëllimin e mirë, ai ka ndonjë qëllim tjetër. Prandaj, mendimi i mirë është një esencë e lidhjes mes njerëzve, e komunikimit mes njerëzve, gjithashtu edhe është edhe esencë dhe bazë e bashkëpunimit të mirë. Gjithashtu, shpesh njerëzit nuk arrin të bashkëpunojnë me të tjerë sepse është i prirë apo është shumë i ta quaj kushtimisht talentuar për me humbë kohën e ti, por asnjëherë nuk është i aftë që atë kohë ta shfrytëzon në mënyrë që të përfiton do një aftësi të caktuar apo do një diturit të dobishme. Edhe kjo person është shumë i rrezikshëm, nëse ajo është i prirë vetëm se me gjetë mënyrë se si ta humbë kohën dhe nuk është i aftë që kohën ta shfrytëzon për me përfitu një huri të reja, atëre me sigurisë edhe është i dëmshëm për bashkëpunimin. Gjithashtu, edhe mendje mallësia është pengesë e bashkëpunimit, edhe mendimi për vetveten, sepse shpesh njerëzit, domethënë, arrin
i realizon 1, 2, 3, 4, 5 projekte, ndoshta dhe suksesi i tij ndoshta bëhet shkak që apo bëhet një hapet një derë e mundësish që shejtani nëpërmjet kësaj të fillon të ndikon të edhe ai të mendon se është i vetmi, më i madhi, më i larti dhe pa të cilët nuk mund të realizohet. Allahu subhanahu wa taala na ka treguar për gjatë historisë se çdo herë ka mundësi të realizohen gjëra edhe pa praninë e njerëzve që ndoshta kanë qenë një participues madhështor, sikur është rasti i Khalid ibn Walidit. Fitoret e mëdha që ndodhin tek muslimanët. Edhe çlirimi i vendeve të gjëra, me siguri se Khalid ibn Walidi ishte një radiallahu anhu ishte një pjesëmarrës aktiv edhe ndoshta ishte truri i atyre fitoreve dhe atyre çlirimeve, por Omeri e largoj që ti të regon ati se vitaliteti i këti umetit nuk lidet me ndonje person, po lidet me umetin si bashkësi. Gjithashtu, ajo që është shumë rëndësi, se shpeshe njerëzit, para se të fillon një pun, në vend se me shiku me syrën e optimistit, i përmendin disa projektit dështuara që kanë të bëjnë me atë që atë fushku dëshirohet të fillohet një projekt, edhe i përmendin ato dështimet, edhe kështu mundohet t'i largon njerëzit dhe kjo është shumë një penges e madhe. Prandaj, këto janë disa elemente që e pengojnë bashkëpunimin mes njerëzve, me siguri se ka edhe disa elemente që e ndihmojnë bashkëpunimin mes njerëzve, në veçanti mes besimtarëve. E para është se kur ka komunikim mes njerëzve, edhe kur ka, do më thonë, njohje të mirë të njëri tjetrit, kjo është një faktor shumë i rëndësishëm që të bëhet një bashkëpunim i mirë. Prandaj, njohja mes njerëzve, të njohim aftësitë e tyre, diturinë e tyre, njohuritë e tyre dhe mundësitë e tyre për me ndihmu, e ndihmojnë bashkëpunimin. E dyta, shumë e rëndësishme është që ne të njohim nevojat apo obligimet që i kemi fillimisht ndaj muslimanëve, pastaj edhe ndaj të tjerëve. Sepse nuk është e mundshme dikush të jetë i vetëdijshëm për obligimet që i ka nëse nuk i njeh ato. Prandaj njohja e obligimeve që i kemi ndaj muslimanëve, ndaj shoqërisë, ndaj qytetit, ndaj njerëzve, ndaj mjedisit jetësor, çfarë angazhimi duhet të pasunë si musliman, kjo ndihmon që ti të marrësh një qëndrim pozitiv edhe ta kuptosh nevojën që të bashkëpunosh për me realizuar disa qëllime. Gjithashtu ajo që është shumë e rëndësishme apo që është esenca, çdo herë ta kesh parasysh se çdo vepër që e bën për hir të Allahut xhashanuhu, ti kemi fitu sevap, do të thonë të shënohet si një vepër e mirë dhe vepër e dobishme tek Allahu xhashanuhu, edhe e cila të mundëson ty të që inshallah ditën e gjykimit ndoshta ajo vepër, ai sevap që e ke fitu, bëhet shkak që Allahu me ta falë ndonjë gabim që e ke bërë. Gjithashtu, element pozitiv që ndihmon bashkëpunimin është kur vazhdimisht insistohet apo tregohet nevoja për një shpirt të bashkësisë, do të thonë një ku insistohet të kultivohet ndjenja si e pjesëtar të në një bashkësi. Prandaj ato që e përmendëm në fillimin e emisionit të kaluar, thirrja që i bën Allahu xhaleshanu, kur i drejtohet fillimisht besimtarëve, pastaj në shumë vende njerëzve, pastaj pasardhësve të Ademit, tregon se Allahu xhaleshanu shpalljen e ka zbrit për shpëtimin individual, por edhe për shpëtimin kolektiv. Edhe ai shpëtim kolektiv nuk mund të realizohet nëse nuk ekziston bashkëpunim, nëse nuk ekziston vetdia se ti je një pjesë e asaj bashkësie me të cilën bashkarisht duhet të hecish në rrugën që ta ka caktuar Allahu xhashanu dhe inshallah të arrish shpëtimin e këtë botë dhe në botën tjetër. Gjithashtu shumë e rëndësishme që njerëzit ta njohin realitetin. Ta njerëzit njohin situatën gjeopolitike, çka është e mundshme, çka është nuk është e mundshme, çka është më me prioritet, çka është më pak me prioritet. Kretën këto elemente që gjithë fikhul wake, njëriu ta njehë realitetin. Kjo në veçanti kërkohet nga besimtari. Ai që njehë realitetin, ai e din se shka duhet të ndërmiret dhe në qfar drejtin duhet ti shton angazhimet e ti dhe në qfar drejtin do shta nuk duhet që të jetë aq aktiv. Gjithashtu, ai që shumë më rëndësi është puna me zemrën. Zemra, shpesher, ka qëndrime negative, ka në të zili, ka ndoshta në të urejtje, ka në të ndoshta mos durim, jo tolerancë e të tjerve. Prandaj nëse njeriu dëshiron që të jetë i gatshëm për bashkëpunim të mirë me vëllezërit e tij musliman, duhet të punon me zemrën e tij. Ta pengon atë nga
shejtani i cili mundohet që ta paralizon, apo të bënd të zemrën tënde të pa aft, që të mos e njohësh të mirën dhe të mos e mohosh të keqen. Allahu në lusim që të na bashkon në devoçmëri, që të na bashkon në vepra të mira, që të na i pastron zemrat, edhe të na bënd të vetëdijshëm se në këtë rrugtim, drejt ti, kemi nevoj për njëri tjetrin, kemi nevoj për përkrahjen e njëri tjetrit, në veçanti duke e kujtuve vetës detyrën kryesore në këtë jetë, ajo është të jemi robërit e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu ju ruajt, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.